përndjekurit politik kërkojnë nga ish presidenti Meta të publikoj dosjen e tij, vetëm kështu sqarohet nëse ka qenë apo jo spioni i sigurimit të shtetit. Nafta arritet edhe me 6 lek për litër, opozita bën thirrje për shkrirjen e bortit të transparencës, por rrjedh shqiptarët me çmimet e larta. NATO është gati të ndërhyjë nëse cënohet veriu i Kosovës, Stoltenberg takon Vučić dhe Kurtin dhe deklaron 4.000 trupa janë në gatishmëri. Policët e Burgjeve protestojnë përpara shtëpisë Europës për kushtet e vështira të punës, kërkojnë rritjet pagave dhe blerjen e uniformave. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinë, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Të përndjekurit politik dhe drejtues të shoqatave antikomuniste bëjnë thirrje ish presidentit Meta të kërkojë dosjen e tij dhe ta publikojë atë. Vetëm kjo do të jepte fund dyshimeve nëse ai ka qenë apo jo bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Ndërkohë, hapja e dosjeve mbështetet nga të gjithë për të dhënë fund përdorimit të tyre për shantazh politik. Në shtator, dosjet e ish bashkëpunëtorëve të regjimit komunist do të rindezin debatin mes mazhorancës dhe opozitës. Partia Socialiste kërkon rivlerësim të certifikatave të pastërtisë, ndërsa grupi parlamentar i Partisë Demokratike Zyrtare hapin e të gjitha dosjeve me përjashtim të atyre që cënojnë sigurinë kombëtare. Në propozimet e dy forcave politike, Simon Mirakaj dhe Nebil Çika, të cilët janë angazhuar ndër vite në këtë çështje, kanë rezervat e tyre. Të bëhet një ilustracion edhe një dekomunistizim i Shqipërisë, po jo i pjesëm siç duan ta. Nëse bëjnë vetëm bashkëpunëtorët dhe mbrojnë punëtorët e partisë, ku farktohej lufta e klasave dhe gjithë ky krim që ndodhi me shqiptarët, e kanë kot. Që ligjet kanë nevojë për përmirësime, nuk ka dyshim. Nëse ligji është në shërbim demokracisë, është kënaqësi dhe është i mirëpritur. Ndërsa kur ligji vetë në shërbim partisë, mendoj që është fatkeqësi për vendin. Nebil Çika, ish kryetari i shoqatës antikomuniste dhe të përndjekurve politik, thotë që dosjet e ish sigurimit të shtetit mos të përdoren si shantazh ndaj politikanëve dhe të gjithë punësuarve në administratën shtetërore, në ligj të sankcionohet se kush deli përfshirë të përjashtohet. Një dosje që e kanë disa njerëz në dorë, po themi ish kryeminista, ish drejtues të shërbimit informativ, oficera të shërbimit informativ, dhe ish shantazhojnë për problemet tyre personale. Nuk ka pse ta deklarojë ai për kryetari i parlamentit, po themi kërkon gjithë dosjet e deputetëve, ata që janë i nxjerrë si në rastin e ligjit të kriminalizimit. Referuar rastit e ish presidentit Ilir Meta, për të cilin autoriteti dosjeve dhe kuvendi dyshojnë se është një bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, Mirakaj dhe Çika thonë se ligji nuk e pengon ish kreun e shtetit të marrë dosjen dhe ta bëjë publike atë. Derisa dyshohet, mirë që t'i shmangim edhe këto dyshime që janë, edhe le të bëhen verifikimet, nuk kanë të keqe. Nuk ka pas përjashtime se nuk kanë gjetë material. Ka pas përjashtime me urdhra politik. Do më dhe në kohën kur urdhron dhe Berisha që filani të kaloni, në kohën kur urdhron dhe Nano që filani të kaloni, zoti Meta. Unë të kështë zgjidur të një, shkonte e kërkonte vetë, ata e kanë dosjen, përderse i kanë dërguar material parlamentit e kanë dosjen. Thoshte që nuk jam unë, dhe ja ku është, e nëzirte. Fakti që nuk shkon të bëjë këtë. Dhe kjo vlen për të gjithë, si për viktimat, për spionët dhe autorët e krimeve të komunizmit. Edhe pse ndër vite është hedhur teza e korrigjimit, dëmtimit apo dhe zhdukjes së dosjeve të caktuara, Nebil Çika e rrëzon ato. Dosjet janë atje të gjitha, dhe nëse zhduket një dosje personale, ato del. Pra unë të kam spionuar ti, më të kam zhduk dosjen time, po jo dosjen tënde, dhe materiali im me firmë, me gjitha të tjerat, me gjeneralitete, me pseudonime, gjitha është dosja jote dhe gjendet e dosja e viktimës. Ndërsa të gjithë prisnin uljen e çmimit të naftës, bordi i transparencës rriti atë me 6 lek për litër, ndërsa benzina ul me 1 lek dhe gazi me 2. Bordi thotë se i referohet jo tregut në SBA, por bursës së Mesdheut. Ndërsa çmimi i naftës bruto në tregjet ndërkombëtare është rikthyer në nivelet e paraluftës, duke ulur në 90 dollar për fuqi, Bordi i transparencës në vendin ton vendosi të arrisë më tej çmimin e tij. Nga kjo e mërkur, një litër naft do të kushtoj 6 lek më shtrenjt, duke u tregtuar kështu për 227 lek. Në njoftimin e tij, bordi sqaron se është i detyruar të aplikoj këtë rritje, duke u referuar të dhënave nga bursa e Mesdheut Plac. Sipas këtyre të dhënave, nga data 11 gusht, kur ishte hera e fundit që bordi rriti naftën, dhe deri në datën 16 gusht, çmimi i arit të zi është rritur me 40 dollar për ton.
Ndikim në shtrëngtimin e çmimit të naftës sipas bordit jep edhe kursi i këmbimit dollar-lek, i cili është rritur me 1.4 lek. Nga ana tjetër, çmimi i benzinës ka pësuar një rënje të lehtë me 1 lek, duke u shitur për 201 lek për litër. 2 lek më lirë do të tregtohet edhe gazi, çmimi i të cilit do të jetë 78 lek për litër. Sa ju takon akuzave nga ekspertët, por edhe nga eksponentë të politikës, se nuk po i mbron xhepat e qytetarëve, Bordi i Transparencës kërkon prej tyre të referohen vetëm të dhënave të bursës së Mesdheut. Ndërkohë, në tregjet e huaja çmimi i naftës vazhdon të shënoj ulje, ekspertët vërejnë se karburantet po tregtohen njësoj si para luftës në Ukrainë. Nafta kapi nivele rekord pasi Rusia filloi pushtimin e Ukrainës, duke shtyrë ekspertët e energjisë të parashikonin se çmimet e karburantit mund të arrinin në 200 dollar për fuqi, një çmim që do t'i çonte kostot e transportit në stratosferë dhe do t'a gjynjëzonte ekonominë globale. Por tani çmimet e naftës janë më të ulëta se sa kur filloi lufta, pasi kanë rënë më shumë se 30% në vetëm 2 muaj të fundit, duke shënuar 92.7 dollar për fuqi. Mediat e huaja shkruajnë se lajmet për një ngadalësim të ekonomisë kineze dhe një ulje të normave të interesit kines, ditën e hënë ulen me tej çmimet, në më pak se 90 dollar për fuqi, e njëjtë me standardin amerikan. Gjithashtu çmimet e benzinës kanë rënë çdo ditë gjatë 9 javëve të fundit, në një mesatare prej më pak se 4 dollar në SBA. Çmimet e benzinës shënuan rekord prej 5.02 dollar në 14 qershor. Në atë kohë nafta e papërpunuar amerikane ishte rreth 120 dollar për fuqi, dhe çmimi standard ndërkombëtar ishte disa dollar më i lartë, e që atëherë çmimet kanë rënë. Shumica analistëve mendojnë se çmimet nuk do të rriten. Kjo vjen pasi SBA kërkoi që vendet arabe të shtonin prodhimin e naftës, e po ashtu edhe heqjen e sanksioneve ndaj Venezuelës. Për pasoj, në treg do të ketë më shumë karburant dhe çmimi do të jetë konstant. Opozita e kërkoi qeverisë të shkrim menjëherë bordin e transparentës që si basaj por jep shqiptarët me çmimet e larta të naftës. Kreu i partisë Lirisi Lirmeta nënvizoi se Edi Rama është krye o oligarku i Shqipërisë, i cili nuk bën asgjë për të mbrojtur qytetarët dhe bizneset. Kreu i partisë Lirisi Lirmeta i bëri thirrje qeverisë të shkrijë bordin e transparentës për çmimin e naftës se të ul taksat, si e vetmja rrugë për të ndihmuar qytetarët dhe bizneset në këtë situatë vështirë ekonomike. Gjatë një konference për shtyp, Meta artikuloi akuzat forta për çmimin e naftës, duke deklaruar se mekanizmi i ngritur nga qeveria është thjesht bordi i rjepjes së qytetarëve. 221 lek aktualisht në Shqipëri, 170 lek në Maqedoni, 160 lek në Malci. Kudo merren masa për të mbrojtur qytetarët, për të mbrojtur konsumatorët, për të mbrojtur supermarketet e thjeshta. Vetëm këtu punohet funksion të krye oligarkut Edi Rama dhe gjithë ogjizve të tij në çdo sektor. Meta paralajmëroi se aksioni i opozitës do të përfshihet dhe protestat në vjeshtë si reagim kundër qeverisë së Rama. Objektivi ynë është vetëm një, Edi Rama. Ai është krye oligarku i Shqipërisë. Të tjerët janë ogjizë të Edi Ramës. Janë nënkontraktorë të Edi Ramës. Meta preferoi të shmang komentet për pasardhësinë e tij në krye të shtetit Bajram Begaj në lidhje me marrëveshjen e detit me vendin fshinj Greqinë, por ai minimizoi rolin e presidentit duke u fokusuar tashmë tek parlamenti. Pse takon prezident aktual, kam përshtypjen që gjitha zhvillimet e mëparshme, shumë edhe të panjohura për opinionin publik, mund ta bëjnë pak më të vështirë kontributin e tij në të ardhmen. Për arsye sepse kryeministri aktual ka ndërmarr disa veprime të faktit kryer në mënyrë antikushtetuese, kryer që është detyrë e parlamentit në radhë parë dhe padyshim e çdo institucioni tjetër që të merret seriozisht me këtë çështje. Në detyrën e kreut të shtetit, Lirmeta është përplasur shpesh me kryeministrin Edi Rama në lidhje me negociatat për ndarjen e kufirit detar me Greqinë. Por tashmë shefi i qeverisë Rama mund ta marrë plot fuqinë nga presidenti Begaj, e çështja pritet të zgjidhet në gjykatën ndërkombëtare. Opozita shtroi sot pyetje të radhës për inceneratorin e Fierit, janë 30 milion euro që sipas Partisë Demokratike janë dhënë pa patur një vendim të Këshillit të Ministrave. Po ashtu, edhe pse u morën miliona, kompania investoi vetëm 12% të fondit. Kompanitë e djegjes së mbetjeve që u krijuan për të zhdukur erën e keqe nga qytetet bën të kundërtën, e shtuan më tepër atë, duke shtuar bashkë me erën edhe kostot
të cilat logariten në kufit e 500 milion eurove. Sot, si çdo ditë, kemi këto pyetje të thjeshta për SPAK-un. Pse nuk ka një vendim të këshillit ministrave për 30 milion eurot e inceneratorit Fierit? Pse kjo kontrat, 30 milion euro, nuk është botuar fare në fletoren zyrtare? Pse u ndërtua në një vend tjetër inceneratori jashtë nga 10 vendodhjet që përcaktoi bashkia e Fierit? Dhe sa do të vonoj koha, një dit hajdutët që e varin xhaketën te firmat e Edi Ramës dhe të sejmenve të ti do të japin llogari. Shefi NATO-s Jens Stoltenberg paralajmëroi Serbin se alianca është gati të ndërhyjë nëse destabilizohet veriu i Kosovës. Pas takimeve kokë më kokë me presidentin Vučić dhe kryeministrin Kurti, ai nënvizoi se 4.000 trupa të KFOR-it janë garancia e stabilitetit mes dy vendeve. Kemi gati 4.000 trupa në Kosovë dhe jemi gati të ndërhyjmë nëse situata në veri përshkallëzohet. Ky ka qenë paralajmërimi që shefi i NATO-s Jens Stoltenberg bëri krah presidentit serb Aleksandar Vučić. Stoltenberg tha ndër të tjera se përgjegjësia u takon palëve nëse situata përshkallëzohet përsëri. Është përgjegjësia e të gjitha palëve që të parandalojnë përshkallëzimin sërish. U bëj thirrje të tregojnë përmbajtje dhe të shmangin dhunën. NATO vazhdon të monitorojë nga afër situatën në veri. Nëse stabiliteti rrezikohet, KFOR është i gatshëm të ndërhyjë dhe do të marrë çdo mas që është e nevojshme për të siguruar një mendis të sigurt dhe lirinë e lëvizjes për të gjithë popullin e Kosovës. Shefi NATO-s, duke ju përgjigjur gazetarve, tha se fakti që KFOR-i është misioni më i madh ushtarak i NATO-s jashtë aleancës me rreth 4.000 trupa, flet qartë për përkushtimin e tij në parandalimin e tensioneve. Nga ana tjetër, Vučić tha se Serbia është një vend ushtarakisht neutral dhe se paqja dhe stabiliteti janë të rëndësishme edhe për të. Serbia është një vend neutral ushtarakisht dhe do të mbetet i tillë. Historia jonë nuk është e lehtë, por ne duam të forcojmë bashkëpunimin me KFOR-in dhe me NATO-n dhe të shmangim përshkallëzimin e konfliktit. Mendojmë se nuk kemi shkaktuar asnjë provokim. Sa i përket takimit me Kurtin, Vučić tha se diskutimet do të jenë të vështira pasi ata nuk bien dakord në asgjë. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se Serbia po vepron me një agjend të qartë të Rusisë për të krijuar destabilizim në Kosovë dhe rajon, por nga ana tjetër ai përsëriti se Prishtina nuk do të tërhiqet nga reciprociteti. Do bazohemi në ligjin dhe kushtetutën e Kosovës. Është detyrim që duhet ta bëjmë bazuar në ligjet tona. S'ka asnjë hapësirë që ta anulojmë këtë vendim. Është diçka legale në vendin ton sipas ligjit të kushtetutës dhe diçka për të cilën Serbia është zotuar në dialogun e Brukselit. Nuk shohim rrugë tjetër dhe besoj se është në të mirën ton të bëjmë legjitime gjërat në shtetin ton. Takimi i Stoltenberg me Kurtin dhe Vučić i paraprin bisedimeve të sajintes në Bruksel mes udhëheqësve në përpjekje për të ulur tensionet mes dy vendeve. Në mbyllje të vizitës së tij në Kosovë, presidenti Bajram Bega i takua me komandantin e KFOR-it, si dhe me forcat shqiptare që shërbejnë atje. Kreu i shtetit bëri thirrje për gatishmëri maksimale pasi situata në veri mund të precipitojë në çdo moment. Presidenti i Shqipërisë Bajram Bega e ka përmbyllur vizitën e tij në Kosovë, duke takuar komandantin e KFOR-it, General Major Ferenc Kajari dhe trupat shqiptare që shërbejnë në këtë njësi. Begaj, duke folur për para forcave ushtarake, pohoi se situata në veri të Kosovës mund të percipitoj dhe njësia shqiptare duhet të jetë gati. Situata që ne jetojmë nuk është më si që ka qenë më përpara. Rreziqet janë shtuar, kërcënimet janë shtuar. Situata që mund të agravojë në veri edhe ju e provuat me datën 31 korrik, por që shpresojmë që të mos cenohet rendi kushtetues në Kosovë, të ruajmë qetësinë dhe të bëjmë atë detyrë për cilën ne trenohemi. Presidenti tha se shpresonte që situata nuk do të agravoj deri në atë farmase, por duke parë zhvillimet në botë, çdo gjë është e mundur. Një ditë më parë gjatë takimit me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, kryeministrin Kurti, por edhe liderët e partive politike të Kosovës, presidenti shqiptar theksoi se ishte në mbështetje të qeverisë së Kosovës për shtrirjen e autoritetit të ligjit në të gjithë territorin e vendit.
Javët e fundit situata në veri të Kosovës është tensionuar pasi serbët e veriut kanë vendosur barikade duke bllokuar rrugët në përgjigje të masës së reciprocitetit për targat. Situata u qetësua vetëm pas shtyrjes së afatit me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aleksandar Vučić po kërkon aleat në qëndrimin e tij kundër pavarësisë së Kosovës, një ditë përpara raundit të ri të bisedimeve Serbi-Kosovë në Bruksel. Presidenti Vučić ka diskutuar rreth situatës në Prishtinë me ambasadorin e Kinës në Beograd. Presioni i vendeve të Quintit për njohjen e Kosovës para takimit në Bruksel, me sa duket po e shtyn Serbinë të kërkojë ndihmën e aleatëve të saj në mbështetje të kauzës kundër pavarësisë. Presidenti Aleksandar Vučić ka pritur në një takim ambasadorin e Kinës, Chen Bo, e në një deklarat thuhet se në takim është folur mbi situatën në Kosovë. Vučić është shprehur se Serbia mbetet e përkushtuar ndaj dialogut si e vetmja mënyrë për të gjetur një zgjidhje për çështjen e Kosovës, por i kërkon edhe Prishtinës që të përmbush marrëveshjet për të cilat është rënë dakord. Për 9 vjet nuk u ka shkuar në mendje të formojnë asociacionin e komunave serbe. Ne presim që BE-ja dhe partneret perëndimor të ndikojnë në Prishtinë që të përmbush seriozisht dhe me përgjegjësi obligimet e saj, siç ka bërë Serbia. Vučić raportohet i ketë thënë ambasadores kineze se Serbia nuk do ta njohë pavarësinë e shpallur nga Kosova. Nga ana tjetër, ambasadorja kineze Chen ka theksuar se Kina respekton sovranitetin dhe integritetin territorial të Serbisë dhe se mbron gjetjen e një zgjedhjeje përmes dialogut, sipas rezolutës 1244. Kina i kupton dhe i mbështet të gjitha kërkesat legjitime të palës serbe, përfshirë ato në lidhje me mbrojtjen e të drejtave ligjore të popullit serb në Kosovë. Serbia pretendon se ndodhet nën presion nga Perëndimi për njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe implementimin e reciprocitetit. Policët e Burgjeve duket se kanë humbur fare besimin te qeveria pasi protestën për pagat e zhvilluan përpara shtëpisë Europës në Tiranë. Ata kërkuan arritjen e rrogës me 20%, pagesën për punën në fundjavë si dhe uniformat. Pagat e ulta, mungesa kushteve të sigurisë në punësi dhe të uniformave kanë bërë që sindikata punonjësve të policisë së Burgjeve dhe disa efektiv të këtij sektori të protestojnë përpara godinës së shtëpisë së Europës në Tiranë. Kreu i kësaj sindikate tha se pavarësisht premtimeve të ministrit Ulsi Manja për një rritje të trajtimit financiar për personelin e Burgjeve, asgjë nuk është realizuar. Rritja pagës, të paktën me 20%. Punoj si policis, 15 shërbime 12 orëshe dhe ka përfituar 46.000 lek pagë. Ka punuar më shumë se sa 174 orë si pas godit punës. Kërkes tjetër është rikëthimi i pagesës për ditë të shtunat djela. Kusht tjetër është uniformat. Më gjej një shtet në Afrikë që punoj si të policisë së vetë i blenë uniformat në dyqan. Ata paralajmërojnë për shkallëzimin e protestave, duke nënvizuar se do të bojkotojnë edhe turnet. Faza e dytë e protestës tonë është mosmarrja e shërbimit nëpër institucione. Do jenë 10 institucione ditën në vijim që turnet e dyta nuk do marrin shërbimin në shenjë proteste. 1 orë, 2 orë, 3 orë, me mirëkuptim asgjë nuk shakton, sepse edhe ata që janë në shërbim do ta durojnë shërbimin, do bëjnë 15 orë shërbim, sepse po protestohet për të drejtat e atyre. Një tjetër problem shqetësues është fakti se efektivet e burgjeve sipas sindikatës po braktisin vendin e punës për shkak të pagës qesharake dhe sigurisë në punë. Edhe pse në kulmin e sezonit turistik rrugët e Shkodrës janë mbuluar nga plerat, situata shkruar pasi kompanisë së pastrimit i kanë mbaruar kontrata, ndërsa bashkia është ende në kërkim të një firme tjetër. Prej 48 orësh Shkodra po përballet me një situatë kaotike në pastrimin e qytetit. Pirgje mbeturina shfaqen në të gjitha rrugët e kryeqendrës së veriut. Prefekti i Shkodrës, Majlinda Angoni, shpjegoi se i kishte kërkuar bashkisë që të marrë masat e menjëhershme. Institucioni prefektit sapo pati një takim me nënkryetarin e bashkisë Shkodër për të marrë një informacion më të përgjithshëm dhe më detajuar dhe për të shikuar edhe perspektiven e afërt dhe të largët të kësaj situate. Si mas informimit të nënkryetarit të bashkisë, jemi përpara një fakti që kontrata me kontraktuesin e parë sapo ka mbaruar dhe jemi në procedurë për kontraktuesin e dytë të këtij shërbimi. Në këtë situatë pa precedent, bashkisë së Shkodrës i është lënë afat 24 orë për zgjidhjen e problemit, e cila vjen në kulmin e sezonit turistik.
Ndërsa Bashkia e Shkodrës pranon së shkak për këtë situatë, është bërë përfundimi i kontratës me firmën e pastrimit, ndërsa pritet zgjidhja deri në lidhjen e një kontrate të re për menaxhimin e mbetjeve urbane. Policia e Lezhës ka parandaluar një vrasje që mund të ndodhte në Shëngji, në pranga ka rënë Nikol Lëshërniku, i cili ishte në arrest shtëpie si përfshirë në vrasjen efektivit Giulio Prela. Policia ka arrestuar gjithashtu një grua të identifikuar si Flutura Berisha. Në kuadër të operacionit dyshimi, policia ka vëzhguar një mjet tip Toyota që ishte parkuar në lagjën e Kunevainit në Shëngji. Sapo janë afruar efektivët këta dy persona së bashku me një tmitur 15 vjeçar, tentuan të largohen me vrap. Në momentin që u kapën nga policia, Flutura Berishë u përpoq të fshihte një Kalashnikov së bashku me fishekët. Ndërkohë në çantën e saj janë gjetur edhe dy radio si ato të policisë. Dyshohet se këta persona do të kryenin një vrasje, ndërkohë që pohetohen edhe për të zbardhur aktivitetin e tyre kriminal. Policia Elbasani shpalli në kërkim 64 vjeçarin Fejzullah Çapi, babain e Florent Çapjes. Vendimi erdhi pasi ati ju gjet një automjet i vjedhur në servisin në pronësitë të tij. Bëhet fjalë për një makinë Alfa Romeo të grabitur në vitin 2019 në Kavaj. Agentët zbuluan në serviset e dy targa të vjedhura, fishek, armë si dhe një kapele policie. Ndërkohë djali i tij Florent Çapja është nën akuzë nga prokuroria për porositjen e vrasjes së Nezir dhe Gentian Beshirit. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Bashkë ndajmë këtu, miropafshim.